Një mbrama, një mbrama Miss Prismës. Televizionet italiane kanë edhe një nga stacionet e tyre të fuqishëm që quhet La Sette ose Shtata, me një nga ato emisione politike, geopolitike, strategjike, po them për politikën evropiane dhe botërore, dhe njëkohësisht edhe për problemet e tyre të brendshme që quhet Piazza Pulita, sheshi i pastruar. Mram ishte i ftuar në një intervistë edhe kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama. Sigurisht që nuk do t'i bëj, si thënë, reklam intervistës kryeministrit, por do të çojë një problem të rëndësishëm tash në 2 minuta. Aty dini problemet e emigrantëve, aty kampit e emigrantëve në Lezhë dhe në Shëngjin, aty në Gjadër dhe në Shëngjin. Vonesa, targjimin e parave, problemet italiane, nuk ishin problemet tona, por ishte intervista e Edi Ramës, i cili ju thoshte, ka që kemi bërë ne për ju, kjo është detyra që kemi bërë, të shi, i dini vetë ju, detyrat. Ne nuk kemi lejuar që të tjerët, na kanë kërkuar shumë, po ne ja kemi dhënë këtë të drejtë vetëm Italisë, dhe nuk ka të drejtë atjera. Problemi që të shtoj unë është se, kjo epidemi është një farë mënyrë ishte fitore morale, e Italisë, e sidomos e Edi Ramës për në Evropë. Edi Ramës janë lutur dy vendet mëdhaja që të eksperimentohen edhe ato si Italia, por ai nuk e ka pranuar. Edhe një vend është Britania e Madhe, vendi tjetër është Gjermania, Shulci. Ku e kam fjallën? E kam fjallën se edhe në emision nuk trajtua që ky model që ndoj që i majti Edi Rama me të djathën Gjorgja Meloni, i ka bërë të majtët e Britanisë që kanë halë të madhë, dhe të majtët e Gjermanisë që kanë halë të madhë, sidomos para të djathtave të tyre, cilët ato nuk kanë zgjidhur asgjë, vetëm se preferojnë të thonë, po i largohem gjithë, për të bërë një zgjidhje. Dhe zgjidhjet i kanë kërkuar duke e vendosur emigracionin në vende të tjera, e zhvendosur, pavarësisht se në Shqipëri akoma nuk ka ardhur një i vetëm, ideja për t'i parandaluar dhe t'i çuar në këtë lloj drejtimes, i ka tunduar shumë dhe kërkojnë nëpër Afrikë, kërkojnë nëpër Mesdhe, Bilitalia ka kërkuar në disa vende të tjera që pastaj aty nuk i di dhe si i trajtojnë. Se në Shqipëri sigurisht ata që vinë do të trajtohen mirë, se janë sytë në reflektorët e të gjithëve. Edhe normalisht që Shqipëria është vend demokratik. Ti nxjerri sekretet shkurt. Pra, janë të majtat tash që i zhvendosin djathtas në mënyrë absurde. Janë të majtat e Shulcit, që sigurisht e shef veten në humbje vazhdimisht. Dhe është një majtë që ka ardhur pushtet me shumicë, ajo britanike që duan zgjidhje të kësaj natyre, e quajnë mençuri. Brukseli sigurisht nuk është se i ka pëlqyer shumë, po në fund kretë është pajtuar edhe e disi zgjidhje inteligjente, normalisht e disi zgjidhje inteligjente sidomos për Italinë, jo se për ne. Ne na falenderojnë se thonë ju jeni të gatshmit. Ajo që mund të them unë është që është krize e jashtëzakonshme e trajtimit për emigracionin. Ky diversiv i Gjorgja Melonit me Edi Ramën normalisht rregullon marrëdhënien me dy vendeve dhe sigurisht i jep një shembull atyre në Bruksel që janë burokratë për vete, që nuk e kanë zgjidhur kurrë Bashkimit Evropian i cili është mbet në klasë, ka mbetur në klasë përse i përket emigracionit, por ka mbetur në klasë edhe Gjermania, ka mbetur në klasë Franca, ka mbetur në klasë Britania, ka mbetur në klasë të gjithë, Spanja. Dhe fajn, nuk e din të ahedhin ka shumë ke vetja, se sa ke tjere, dhe zhidhe të shi i kërkojnë ke tjere, se sa ke vetja. Miss Prismos, në kohën e sotme, sjellja e leadershipeve, familjeve të leadershipeve, përfaqësueseve të familjeve të një kryeministi, një presidenti, dhe familjeve mbretërore, ka hequr shumë pjesë nga arroganca e dikurshme. Ka hequr shumë pjesë sepse sigurisht në arrogancën e tyre të qenit të pasur një dhe e dyta, të trashgushëm dhe e treta, të katapultuar në një pushtet të madhë mbi shoqërinë, kanë bërë të këqija dhe njëkohësisht në botën demokratike, jo vetëm që janë përgujuar, sepse dhe janë përgujuar, por dhe janë interpretuar edhe aty ku ishte për të interpretuar normalisht gabime dhe në faj. Pra, mendje madhësia, arroganca, është në sulm të përgjithshëm, e me gjithatë në Shqipëri, në trojet shqiptare në përgjithësi,
këta tipa që rrjedhin në një pushtet, janë mbi shoqërinë, e trajtojnë vetën në mënyrë tillë dhe janë edhe arrogant. Nuk vjen nga, vetëm nga ajo zonë e krijimit, arrogancës si është pushteti dhe paraja, po vjen edhe nga trashëgimia jonë folklorike. Sigurisht që vjen edhe nga kjo. Sigurisht që trashin qafën edhe trashin pushtetin, po dhe atyre kur janë në një farë mënyre në disekuilibër të madh pushteti dhe paraja, edhe atyre bëjnë arrogantin. Çfarë ka ndodhur dhe ku e kam fjalën? Në funeralin e Gerti Bogdanit, sigurisht një pjesë e madhe njerëzve rreshtohen, mbajnë radhën për të bërë nderimet e tyre, homazhet e tyre. Në një moment të dhënë, në kulmin e kësaj radhe, duken Diri Berisha dhe Argita Berisha me një tufë lulesh të mëdha që i mante Argita në dorë, kalojnë radhën komplet e futen para radhë. Pse ju takon të këtyre të futen para radhë, të shi këte shpjegon vetëm arroganca, pushteti dhe paraja. Mundesh të futesh para radhë dhe një farë mënyre për arsye moshe, dhe kuptohet edhe leadershipi, babaj Argitës edhe i shoqi Liris, po pse Liria dhe Argita për çarsye? Këmbët i kishin rregull si gjithë tjerët janë, nuk përfaqësonin asgjë më tepër se gjithë tjerët që ishin atje. Mirë, po ato pup futen pa radhë dhe bile del edhe kjo. E shoqja së Liberishës ma një fjalim aty me të bijen mbrapa. Klasi nën, thosle. Bile kjo bënte sigurisht e nëna e shqiptarëve. Ja kanë dhënë këtë autorizim Liri Berishës. Dakord, okay. Mirë, po në një çast shkrepet një fotografi, një kryve për fotografie, ku në kratë tyre, pak më mbrapa, është një burë me mjegër. Dhe i burë me mjegër është Sokol Hoxha. Djali i diktatorit i cili po rrinte në radhë. Djali i dytë i Enver Hoxhës. Është djali i cili ka dalë në fotografi, në shpinë e tij edhe në varkë, po sidomos në shpinë e tij ku është edhe Sali Berisha, është edhe Liri Berisha. E sigurisht, të shti fillon edhe ngjizet, formohet puzzle-i. Djali i diktatorit po rrinte në radhë dhe me thënë të drejtën, ky djali i diktatorit, ky Sokol Hoxha, edhe në kohën kur ishte drejtori i përgjithshëm i PTT-s, ishte një njeri që nuk shitte mend, nuk përdorte arrogancë. Sigurisht që kishte të gjitha drejtat e Zotit në atë lloj Shqipërie, por për shembull nuk ishte arrogant siç ka qenë dje fjala Bashkimshehu. Ose siç kanë qenë disa pinjoll të diktaturës në atë të famshmin blok që jo vetëm që ishin arrogant, po ishin edhe kokra dembeles një pjesë jo. Dhe trashëgimtar të një ignorancë të jashtëzakonshme, të cilët pastaj kishin përftuar edhe ato që quhen facilitete, i quhen sot po beneficet diktaturës. Të tjerët nuk i kishin, as në ushqim, as në veshje, as në liri, as në potencë njerëzore, fuqi njerëzore, këta i kishin. Këta i kishin dhe gjithë Shqipëria ishte me barkun thate, gjithë Shqipëria ishte për faqe të zezë, gjithë Shqipëria s'kishte me hangër, gjithë Shqipëria ishte gati një burg të madh, këta ishin e vetmja një ishull i cili pastaj prosperonte duke bërë arrogancën pa pasur nevojë të shesim mend, po arrogancë e vetë natyrshme, sepse vetëm ata kishin dhe s'kishte kërkush asgjë. Bilet ata kishin më pak se çka një njeri i zakonshëm sot. Shkurt mohabeti, në ato momente më lindi ideja, edhe nuk më lindi vetëm mua ideja. Këta me vërtetë që nuk ajo Liria, sepse Argita s'ka arsye, nuk e ka njohur të Sokolin, i ka shkuar dikur bashkë me Saliu në shtëpi. I ka futur në shtëpi të tij. Por Sokoli po mande radhën, këta futen pa radhë. Futen pa radhë duke demonstruar arrogancë. Të shi pyetja shtrohet. Këta në të fundit që bëjnë arrogancë këtu, jemi në vitin 2024, sepse e gjithë bota ka marrë vesh, vetëm që ose ka një përsëritje diku për shembull.
që nuk mund të jesh arrogant në shoqërinë e sotme. Nuk e kanë marrë vesh akoma, apo luajnë rolin e arrogantit sepse duan të sfidojnë. Kush është problemi? Në fakt problemi është i qartë. As Sokoli nuk e ka bërë atëherë. As kjo Pranvera Hoxha nuk e ka bërë atëherë. Bile nuk e ka bërë as Nexhmia, megjithëse ishin arrogantët më të mëdhej dhe një pjesë e madhe dhe kriminal. Nexhmia ishte kriminale sepse sigurisht i ka parë shoqet e veta duke u pushkatuar. Kaç mjafton me fjala fiqëreti. Kaç mjafton për të thënë që ishin edhe kriminal. Por nuk e merr vesh as liria tash. E të futet pa radhë. Në një moment të dhënë të kohës, tash po sikur ti ndroja këto, të çoja në vend të Pranverës edhe Lirisë, të çoja Argiten edhe Pranverës edhe Nexhmies, të çoja Argiten dhe Lirin. Çfarë do të ndodhte? Në vendin Ver Hoxhës sa liberishin. Nuk e di më ishte mirë, po mase mund të ndodhte edhe më tepër. Më tepër se çfarë ka ndodhur. Mase mund të ishin pushkatuar më tepër, mase arroganca do të ishte më e madhe. Po mase mund ta thyenin qafrën edhe më kollaj. Edhe më shpejt. Mbase them. Por fotografia që i bën bashkë këta është fotografia ke shtëpia e Sokol Hoxhës. Edhe aty fillon edhe arroganca, por nuk mbaron aty. Një pjesë e kanë parë, e kanë marrë vesh, edhe kemi në fotografi Sokol Hoxhën rradh. Një pjesë që janë edhe folklorik, nuk e kanë marrë vesh, edhe që janë dy arrogantet e familjes Berisha, para. Në pjesën tjetër, po të këti diskursi, do të trajtoja atë kërcënimin që konsiderohet nga disa organizata gazetarës, që ju bëri Sali Berisha, pikërisht gazetarëve që botojnë pjesë nga 500 faqet e akuzës, akt akuzës së Spakut, ndaj Sali Berishës. I kërcënoj dhe sigurisht ju bëri me dije që shikoj se do të pëndiqeni. Sigurisht do të pëndiqeni kur të fitonte ky, sepse çfarë mund të përndjeje? Po, mund të përndjeje në një farë mënyrë se jep porosina dhe Sali Berisha ka arsye, sepse edhe ka dhe precedent, sepse për shembull ka djegur një gazetë komplet kur ishte në pushtet. Nuk e di sa mund të ketë sot forcë, po paralajmërimin e bën edhe precedentet i ka. Kishin organizuar një lloj ja dy shoqata apo sidomos njëra, duke i thënë që shikoj se ky është një fakt shumë i rëndë që i bëhet. Dhe njëkohësisht kishin sqaruar që ne nuk bëjmë asgjë gjatë tjetër, vetëm se demonstrojmë ato çfarë ka dalë shtyp. Bile ata mund ta kenë nxjerrë dhe avokatët tuaj dhe ata e kanë nxjerrë kushdo që ka nxjerrë. Akt akuza është tashmë kur dorëzohet në dorë, i dorëzohet në dorë avokatëve, ka marr fund së qeni sekret. Nuk është sekret. E para punës nuk është sekret. E sidomos për një ish kryeministër nuk mund të jetë sekret. Është e drejtë e medias të merret ta diskutojë si doj atë. Sepse sigurisht është një person i cili nuk ka të bëjë me qytetarin e thjesht, ka të bëjë me qytetarin i cili sigurisht është i votuar nga populli dhe sigurisht që shikohet është në fokus po prej popullit e prej shoqërisë në përgjithësi. Sa pare i bën kërcënimi? Jo, ai kërcënon mediat që i konsideron jo të tija, që ato media, cilët për shembull merren gjithë ditën me Sali Berishën, median e vet për shembull Syrin dhe një 2-3 tjera, ai nuk i kërcënon ato. Aty hidhen gjithë idetë e tij, ai vet flet për mi dosjen e tij. Argita flet për mi dosjen e babës vet. Ja marrë për Maltezi flet për dosjen e tij dhe të vjerrit ti. Të tjerët nuk duhet flasin për dosjen e tyre. Edhe këtu kemi të bëjmë po me atë arrogancë të përdorur kur futen pa rradhë. Pra, këta kanë rradhë korsin vedi si familje. Dhe më kjo është familja predileta, familje e cila duhet t'i ketë të gjitha gjërat e Shqipërisë. Mundësisht synojë dhe të bëhet edhe si familje monarkike. Kështu fillon. Po këto nuk i ka propozuar as kërkush për mbretës. Ajë që po t'i kishte propozuar edhe mundesh. Si ka propozuar kush? Gjithsesi, kjo lloj arrogance nuk ka të bëjë me qytetërimin. Kjo lloj arrogance as nuk ka të bëjë me diktaturën në regjimin, është folk politike. Kjo lloj arrogance rrjedh nga pushteti i tepruar, jo vetëm mbi Partinë Demokratike, po mbi bazën militanteske, qorre dhe ignorante të Partisë Demokratike. Ashtu siç rrjedh mbi bazën
qore militante të Partisë Socialiste. Pa bazën e tillë, nuk krijohen identitete dhe entitete të tilla sipër. Kjo tashmë është e qartë, po spate ignorantët poshtë, po spate të zvetnuarit poshtë, po spate bazën e folklorizmit politik poshtë, njerëz të tillë nuk mund të bëjnë më kështu. Nuk funksionon më ke këta nivele, bifjala nuk e di se ku në çfarë vende mos përmend, nuk do të shkoj ke vendet nordike, po edhe në Francë, nuk mund të bësh kështu. As në Gjermani nuk mund të bësh kështu, se me një herë e merë targetën, ta vendosin targetën, as në Itali. Mund të bësh deri diku në për nivellet, ojo nivellet e larta, as në Spanjë. Pikërisht këtë kanë rrugulluar demokracit e mëllatë botës, bazën, e kanë hequr, e kanë shkëputur nga ignoranca dhe folklorizmi i saj. Aty ku ka, bje fjallën Ameri, ka sa të duash, me gjithës është demokracia ma e madhe e botës, aty ka mundësi që të dalë njëri që është jo vetëm arrogant, por dhe përdor arrogancën haptas. Dhe në Shqipëri, po e njëta gjë është. Me leadershipet tona, përdoret arroganca, si kësa Sali Berisha, ku mund të përdore dhe Edi Rama, e ka përdoru Fatosnano, e përdoru Ilir Meta, e kanë përdor njërës të tilë, arrogancën e tyre personale vetjake, me nivellit të ndryshme, nuk barazohen me njëri tjetëri, sigurisht, dhe pse e përdorin, sepse ekziston ajo bazë politike dhe folklorike, jo filozofike, se po t'ishte filozofike, do t'ishim Danimark, ose Suedi, po folklorike, e cila pastaj i bën arrogant të papërmbajtshëm, që futen gjithkund pa rallë, që kërkojnë privilegje, që korruptohen në mënyrën më të jashtëzakonshme. Si djathtas, si majtas, si ke Partia Demokratike dhe ke Partia Socialiste. Miq Prizmës, shpesherë në portale serioze, jo nga këto që duan të marrin klike, like, komente, cilat pastaj i japin fitimin, shtohet problemi i librit, i leximit të librit. Por në kohën e sotme, në shumë prej tyre, sidomos edhe nga specialist bëj një sipas mehet një gabim të madh. Një faj të madh i cili normalisht është një adresim jo i mirë i problemit të madh. Nuk lexojnë libër dhe e gjitha kjo shprehet kështu, kujdesuni për librin, duhet lexuar libri, në fakt duhet lexuar ajo që konsiderohet pjesë materiale, sepse ndryshe po shkon edukimi i fëmijëve, fëmijët vetë të gjithë me radhë po shkojnë në drejtimin më të keq të mundshëm, duke humbur pastaj edhe vetitë e dikushme, përqendrimin, njohuritë, të gjitha me radhë. Tani ku është problemi? Adresimi është gabim. Problemi është shumë i drejtë. Sipas me është adresimi jashtëzakonisht gabim. Libri nuk është asgjë tjetër veçse një objekt i zëvendësueshëm. Sigurisht është një karakteristike jashtëzakonshme të lexosh librin print ta kesh aty, por problemi kryesor është ke adresimi i problemit. Një libër mund të zëvendësohet shumë mirë edhe me atë që konsiderohet tash armike e madhe, që është celulari, që në fakt e përdorin të gjithë, që është tableti dhe që në fakt e përdorin të gjithë, që është laptopi dhe që në fakt e përdorin të gjithë. Aty e ke edhe librin, mund të shletosh edhe aty. Problemi nuk i bie në kokë, që i thonë. Është adresuar gabim, nuk është çështje e librit. Është çështje e tre kolonave të cilat tash ne i kemi humbur si koncept. Ose aty ku nuk janë humbur janë keq, janë të trajtuar jashtëzakonisht keq. Dhe kush janë? Është familja, është shkolla, është edukimi. Këtu e kemi të keqen e madhe dhe natyrisht pastaj prej kësaj del dhe rrjedh dhe ajo mosleximi i librit. Si në familje, si në shkollë, e sidomos edukimi, pjese pedagogike edukimit, janë faj, jo, libri. Nuk lexohet libri, po kush janë fajtorë që nuk lexohet libri? Thjesht fëmija. Ata mund të lexojnë gjithë ditën në celular, libri lexojnë, bilë lexojnë, bilë edhe shkruajnë. Nuk është çështje printit, nuk është çështje librit, është çështje që po degradon koncepti shkollë. Po degradon koncepti familje, nuk merr atë edukim, në familje nuk merr atë edukim në shkollë. Sigurisht e lejnë njëna tjetërës, pastaj bëjnë edhe gafën akoma më të madhe. Ndajnë edhe lëshojnë edhe akuzën ndaj njëna tjetërës.
raporti midis tyre është jashtëzakonisht keq, edhe duke qenë jashtëzakonisht i keq ky raport midis tyre është i keq, pastaj edhe produkti, sidomos ke fëmia. Në këtë rast çfarë lidhje ka libri? Nuk ka asnjë lloj lidhje. Mund mos kenë edhe lek të ardhurat që ti blejnë edhe librat njerëzit. Ka blerë një laptop ose një tabletë dhe mund të lexoj aty. Janë të gjitha aty. Po ti dorësh, ti kërkosh, mund edhe ti gjesh. Problemi është se nuk ka marrë edukimin në mësimdhënie që ti qëndroje aty libër. Nuk ka marrë edukimin në familje që ti qëndroje aty libër. Nuk ka marrë shumicën e asaj që konsiderohet edukat pedagogjike, as në familje, as në shkollë. Po të fusim edhe elementin e përbashkët që shoqëria, atëherë çfarë mund të pritet me leximin e librit?